Sërit drejt për drejt në koha për të zgjuar në hapësirën e qytetarëve me telefonatat e tyre kanë pritur ndërkohë telefonata e parë në studio. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Në radhë parë, du të uroj ti dhe du të përshëndes si gazetar, por kam një vërejtje. Po? Për medjen e shkruar dhe atë televizive. Pasi pa pasqyroni gjëra që nuk janë të vërteta fare në realitetin shqiptar. Asë një jetën e përditshme. Për çfarë bëhet fjalë? Cilat janë gjërat që nuk janë të vërteta? Do kalojmë konkretisht. Për zgjedhjet. Kanë gjenë një me zgjedhjet më të qeta dhe më të kulturuar që mund të ketë pas të 32 vjetë në Shqipëri. Të marrin shembull nga zgjedhjet në Vaun e Dejës dhe ato në Kavaj që të kundërshtarët i dhanë dorën njëri tjetrit dhe u përçafuan. Zgjedhjet kanë humur vetëm Opozita ka humur vetëm nga dyshja Berisha Meta, që populli nuk don t'i shikoj. Që i din gjëmat që qa kanë bërë në popullin shqiptar të 32 vjetë. Sa për manipulim zgjedhjeve, ajo zonja, ajo plaka që dele shkruan. Mirë, mos të kalojmë në kështu etiketime. Ajo do të pyese popullin se si kanë shku zgjedhjet. Po patjetër, ka pas vëzhgues. Ka pas vëzhgues, po unë po thash, kanë qenë zgjedhjet më të qeta dhe më të kulturuara që mund të ketë pasur. Jo, kuptova. Edhe në administratë s'ka pasur fare, po në ato zona kohomen. Pastaj në shit blerjen e votës, si ka mundësi se mund dalin në të fitoja i tjetri me 20-30.000 vota më plot dhe janë blerë votat. Absurditet. Unë kam marrë pjesë, ndaj e tha me përgjësi, se unë kam marrë pjesë në shumë fushata, në komisione, qoftë lokale, qoftë qendrore. Një kuptova. Ju faleminderit, zotri, për opinionin tuaj. Do të pres një tjetër telefonat tani këtu në koha për të zgjuar në hapësirën e qytetarëve. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Më thoni, zotri. Do të thash edhe kohën time 2 minuta. Po. Më na mundësire me një gjë. E kisha me këtë Belerin. Po? Këtë ministre e ka shumë të redhë në i fjallë, që ajo është grek foljes. Jo minoritar. Minoritar në i fjallë nuk ka lidhje fare. Ajo është ka veriu me origjit lashtë. A i se di vetë i sorin e vetë. E thotë jo në grek do të bëj greqis do gjohatje. A i do lexoj i rrë historin e Shqipnit, mas ne do bëhet, po që se bëhet me i fjallë, do kryetar bashkjes. A i dyshojt me satin e fjallë që të shohet që edhe për atim peskopi, për brasin e oficerit dhe me ushtarit. Ska si bojt e me në tërkune me fjallë, e kërto të të shi kretar bashkje ku është brasin. Po unë të me tërkune me fjallë, unë me tonë të gjithë. A i duhet kjetë kujtës ku të fjallë që e për Shqipnin, se Shqipnia o Shqipnia e so Greqi, edhe e mështes kërëvinitin në gjdo gjoj që i thot ati, pa ato shalje që i po. Se gjitha janë realitet. Nuk ka nevoja me ble vota e me si thaj parafoqin e fjallit. Asur janë shqita që janë ble, po da shu di qin kap me fjallit, si e kapën të Belerin, tuk e po pazare me shu. Zero janë qenë, me kaj sa dihun në për Tiron. Se ti si është ma bebi, unë flas anglisht mes Tironës, ose flas Gjermani. Edhe o Gjermani, një Tirona. A? Të kështu thot e i? Të da poj Greqi thot, a i ka përëndime dhe sarandërë, ka përëndime dhe anese, që është bëndë to? Jo se jo mund përësim grek polës edhe është veqire. Jo më anglisht polës edhe duhet me qenë anglit i rome. Që shë janë takë shumë e jo, në lujtën me shumë. Me këto putëllije zhjërë kërëtarë bashkije. Ju kuptova, mirë. Faleminderit për opinionin tuaj, do të pres një tjetër telefonat tani këtu në koha për të zgjuar në hapësirën e qytetarëve. Alo, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, më thoni, zotëri. Për çfarë është tema e ditës? Tema e ditës është gjithmonë e lirë, por patjetër që këto ditë pas zgjedhjeve ka dominuar komentimi i rezultatit të zgjedhjeve, opinioni i qytetarëve për këto zgjedhje. Ju faleminderit për sugjerimin. Doje lutëshe në përmjet kanalit tuaj televiziv që është shumë i ndjekur, që kryetari i Foltorës, jo kryetari i Partisë Demokratike që i thonë ju që nuk e një asë Amerika dhe asë Perëndimi,
rastin Shqipëri nuk njifet për kryetarë demokratike, po ai njifet kryetari kulturës, kryetari i përçarjes, do të lutesh a shumë, nokës, vokshit, paqit, palokës, të distancohen nga non grada. Non grada e shkatroj për dënë edhe edhe fitoren për sës. I lutem shumë se liberishet të japë dorheqen, të rinë shpi, të bashkohet për dëja bashkë. Ju falemderit për mirë kuptimin. Falemderit dhe juve për opinionin tuaj. Do të pres një tjetër telefonat tani në koha për të zgjuar në hapësirën e qytetarve. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Unë dua që në përmjet televizionit tuaj shumë të mrekullueshëm, nuk dua ti uroj fitoren atit gjatit, Edi Ramës, por ti themi Edi Ramës që kyrë sovrani, dhe kur flet sovrani, ashtu si shtë ngre, ashtu edhe të ullë. Pra nda këti sovrani, Edi Rama rrath par ka punuar shumë mirë, edhe bravo i qoftë, por duhet punoj me shumë drejtime, duke filluar nga bëmat e këti krimineli Berishës e Ilir Metës, që kanë vrarë, kanë vjedhur, duhet me pa tjetër që drejtësia të veproj që populli të tjetë i knaqur edhe të shikoj halet e veta pa majtas apo djathas. Unë uroj vërtet e uroj këtë partin socialiste, edhe se ka vjedhur shumë njërës të mirë, po ka mrapa që unë isha ndivjak për diçka tjetër, dhe një avdia, visnala, një krye hajdut, një krye që është nën kryetar i socialiste, që i bashkisë atje, një pritje mizore, një pritje pastar. Prandaj Edi Rama këto duhet shikoj tani, edhe mos shikoj të rafi gjoksin kopë, po t'i biri me qekish kokës tyre, që nuk bim të presin popullin, vetë për një certifikat të kërkon 500 lek, apo 5.000 lek, apo nuk e paguar taksa, apo s'ke. Ju lutem juve si televizioni mrekullueshëm, në ndigjoni dhe në zërin, edhe nuk është Shqipëria e Edi Ramës, asë e Berishës, asë e Ilir Metës. Shqipëria është e shqiptare. Faleminderit zotri për opinionin tuaj, do të pres një tjetër telefonat këtu në koha për të zgjuar në hapësirën e qytetarve. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zojmë thoni. Erion Velia mirë që e fitoj e ne meriton atë. Po ma, Sali Berisha nuk shahet për ditë aty të komunistët, shaj salen. Non grada to bëjnë një tjetërin. Nuk i lypset Amerikës fare për Shqipërin. Ky për demokracin, i mirë i keq ky për demokracin. Amo, Edi Rama, të grej pensionet më stilojnë si para 50 vjetër. Te kanë punu këj popull. Jo të kom thonje, jo me 100 me 200, që ato bo me 200 e, ati ke lejtate pazarita, me 400 me 500 pensioni ma i ullë që të pare që vjedhin vetë, të gjithë ministrat e Edi Ramës të japin pensionistave të detivujnë GNM, të japin qaj tako popullit, as asistencë, as pensione, të grej Edi Rama këto, në dakord jemi ta maj socialistja, pa mos, asë një nuk bon këtë vendu. Asë një shtetë nuk bënë për popullin shqiptarë. Se dalin të njërë drukë këtë të. Përveç e Rion Velia që ka punu të aman, a ma i dirama është manipulusi ma i madhi. Ti japi popullit pensionet, mos në lej me 100 me 70 me legaj, më gotë talët e, a me kone në verit. E ta kulisin mene këtë lafja temu. Falemderit zojmë për shqecimin që ngritit, pra ishte qytetarja e cili ngritit shqecimin e pensionave, kërkoj pra ndërhyri nga qeveria për rritjen e pensionave. Do të kalojnë në një tjetër telefonat tani. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Më thoni, zotëri. Po, Kokalari nuk është gjatë tjetër që dërhin në punë të Shqipëris, pra jo është një agente e lopit gjek në Amerikë. Po? Përsa i përket dhejës të zjedheve, nuk ka nevoj shumë për të shosën në vizën e kontave të nënkaj. Dhe ato do të atërgojnë të nësisht. Sësa pare o bankë të mëjorin dhe tikë të mëjorin. Së shohën sa kanë dalë për i adeja. Faleminderit juve për opinionin tuaj. Do të pres një tjetër telefonat tani këtu në koha për të zgjuar në hapësirën e qytetarve. Alo, mirëmëngjesi.
Mirëmëngjesi. Më thoni, zotri. Unë kam shqetësim, herë ta gëzoi Edi Rama, po e them si popull, por ne si popull kemi shqetësimin më të madh. Njerëzit që janë pas tremër, vlla, pa shtëpi, si duhet sforcohem unë gjithë jetën duke morë borxh për të jetuar me qira. Jena pa shtëpi, është një pjesë e madhe pa shtëpi. Si bëhet puna jonë që të na japi një kasolle që të jetojmë si gjithë njerëzit, se nuk pretendojmë për një pallat, për një kasolle. Pa tjetër, me këto, me çështjen e politikave sociale që ndiqen duhet merren bashkitë me këtë rast. I kemi shkruar. Lutemi Zotit që të bëhet një diçka për ne që jemi pastre, lindur, e rritur, e gjysh, kastragjyshi në Tiranë. Ju falenderoj, zotri, për shqetësimin konkret që ngritet, pra qytetari ngriti problemin e gjitha tyre qytetarve të cilët janë pastre, pra dhe jetojnë me qira, kërkoj më shumë vëmendje nga bashkia ndaj kësaj kategorie. Do të kemi një tjetër telefonat tani në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Të lutem ule pak zërin në televizorit, sepse kemi të vështirë të komunikojmë bashkë. Po, ule. Flasim nëpërmjet telefonit, më thoni. Po, oke, mirini. Ju si jeni? Mirë, faleminderit. Unë flas nga Kuçova, po, disa do them dy fjalë, se kam dëgjuar, kam kohë një vit e dy vjet që kam dëgjuar emisionin tuaj. Po. Po them diçka. Kur përmbyset një sistem komunist apo kapitalist, diçka tjetër, e kalon një sistem tjetër, çdo gjë ndryshon nga e para. Dhe sistemi komunist në Shqipëri ka qenë i përvetëm në të gjithë botën, nuk ka pasur sistem më të keq se kemi pasur ne. Tani, pse në vendin tonë nuk janë ngritur pensionet, këtu e kam problemin, mirëqenia ekonomike gjëra siç e ka gjithë bota. Rriteti tërë ditën shtritun jashtë shtetit, ulur aty dhe me 600-700 euro në muaj. Kurse ne këtu marrim 100 lekë në muaj. Të gjitha gjërat kanë rregull, me ndërgjegje i kanë rregull. Edhe populli gjithë punë ka plot, nuk është punë si punë. Ama për pensionet, në lidhje me moshën tonë, është jashtë masë e keq. Për ato vota asë më intereson fare se kush i morin, dhe leti mani kush të dojë dhe kjetën kush të dojë me to. Por në lidhje me brezin tonë që jemi sot për nesër, e shumë gabim. Po pse nuk ju intereson për votat? Sepse e drejta e votës është atyre kur populli flet për të zgjedhur drejtuesit. Dhe pastaj nga ata drejtues pret që t'i ndryshoj dhe t'i bëj këto politika që thoni ju, pra t'i rris pensionet, t'i rris mirëqenien, t'i bëj rrugë, t'i mundsoj shërbime. Jo, nuk më intereson se nuk më gërriz atje ku dua, nuk shikojnë, shikojnë gjëra shumë fjalë, joni. Edhe lekë në përgjësi, para, që është gabim shumë atë ideal, joni, qala po, si, më unë e di që kam një kompliment me shpirt. Inteligenca populore, televizioni, shkolla, të te janë jashtë masën në nivelin e du, joni? Po. Kurse ne, pensionista, jemi në halë, që afjetë, nuk ka këtë dhe me më keqë, po të dojnë e di që po shpi më shpi si jeto njëzit, joni? Ju falemderit, zotri, për shqetësimin që ngritet, ishte qytetari pra nga Kuçova, pensionist, i cili ngritet dhe ai shqetësimin në pensioneve dhe vështirësit me cilat po përballen pensionistët. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni, zotri. Dëgjoj, zotri qytetar, unë kam një mendim ndryshe. Po? Nëse në për 100 ditë, ose për 6 muaj, nuk e di se sa është ajo, nëse nuk do të ketë përmirësime, unë them kështu, të ndihet prapë popullin në revoltë të tjerëzoj. Nuk kam asnjë bëhet në Itali. Në Itali është 6 muaj, nuk dhe rezultat, o burra, hap rrugën. Sepse nuk do shkojmë kështu në tani, jo e nga Iberiu, jo e nga Jugu, jo e nga këte, jo e në, ose të jemi shqiptarë, më vështu, kush i gjonë të gjera, më vështu. Ashtu për dit një avas që nga je nga së jam, për që a jemi shqiptar, a jemi përvinin tonë. Jo, unë jam për dronëzhisë, këtë të të mbaj, kështë e shtion, kështë shumë, për që a janë këta, më burit dhe jo, ne jemi shqiptar më qatë doan, afgan këtë duke da, doan këtë duke, janë këta këtua. Një kuptova, faleminderit për opinionin tuaj, do të pres një tjetër telefonat, këtu në koha për të zgjuar në hapësirën e qytetarve. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Shiko, dy fjalë në lidhje me zgjedhjet, vetëm zgjedhje nuk ishin këta me thotë drejtëm, sepse opozita ishte pa asgjë, pa minutazh televiziv, pa lek, pa absolutisht asgjë, jo vetëm kaq.
Po një administratë është përfiturume, dhe dini si qenë të gjithë ministrat, pra që ka unë flasë nga Kavaja. Po. Dhe do të cemë vetëm i fjalë, këtu ky kandidat i PS-s që humbi, unë jam i majtë, ka qenë ndër kandidatët më të topët që Kavaja ka pas. Dhe këtu, e me gjithate, ky me dy pushtete, dhe ka hargju lek, një thes me lek këj njëri që humbi tje, e prap nuk fitoj. E me gjithate, do t'i thoje dy fjalë i Ramës, që ty Kavaja ta futi mrapsh ashtu si që tje dojë. Mirë, kalujem në një tjetër telefonat, është një këshilë që japim qytetarve që të mos bëjnë te kalimet etikës. Një tjetër ndërhyrje tani në program. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Më thoni, zotëri, uleni pak zërin e televizorit, komunikojmë drejt për drejt në përmjet telefonit. Provojmë me një tjetër telefonat me këshillën tonë të vazhdueshme për qytetarët, momentin që kapin linjen, të komunikojnë drejt për drejt me ne në përmjet telefonit duke ullur zërin e televizorit. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Jo, unë desha me komuniku me... Ju dëgjoj shumë largë. Mirëmëngjesi. Po, më thoni, zotëri. Sa për votime, të rrasim për zgjedhjet. Po. Kjo për mua ishte gjëja më e madhe që fikin dy ata të vjetrit, ata dy që në para votimeve thonë që ne do fitojmë i njëjë zgjedhje dhe sa u mbasin thonë akoma me ato metodën e vjetër, i kanë blerë. Po mund të blien 58.000 vota në Tiranë. Ajo kuptojnë, po në Shkodër, po lëmër, vetëm Shkodër doli me program, zotëri. Dhe një, doja të citoj në qikë për këtët e imarës e veçantë, me që jam këtë i në zona jugut. Po? Êshtë maskara dhe madhe, dhe për këtët dënohet e dirama që në momentet që a ju le juha, o pa drejtësia, ku shdo ku shë ka. A i nuk do të mërte pjesfara i loj njeri unë, sepse në Greqi nuk grës do të zëri të thua që jam shqiptar. Të thua që jam shqiptar në Greqi të shikojnë me përbuzje. Jo më të ngrësh lamure, të bësh gjitho gjëra. Dhe janë pasoja shumë të rënda, sepse në fundë të fundit të gjithë të majtë të djathë, jemi shqiptar. Dhe kjo është gjë madhore, kjo do parë me shumë seriozitet, dhe duhet i dhënë shumë, për mua a i duhet hequr, sepse duhet zhdukur. Dhe për këtë mori goditje dhe Ilir Meta dhe Sali Berisha. Kalofshin një të mirë. Faleminderit edhe juve për opinionin tuaj, do të pres një tjetër telefonat në hapsiren e qytetarve, në koha për të zhuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zonjë. Ju kam dëgjuar me shumë vëmendje këto dy ditë që po bëhen zgjedhjet. Po. Edhe kam vënë një re te News 24. Nuk e di, më duket sikur gëzoni që ai i Himarës ka fituar. Po kush? Nga shprehje dhe nga llafit që thoni ju si komentator në televizor, ju si kur gëzoni që ka fituar një njeri jo i mirë në Shqipëri. Nuk e kuptoj. Ju keni opinionin tuaj dhe ne nuk ja u ndryshojmë. Jo, neve kemi opinionin tuaj nga fjalët që ndirni ju nga goja. Nga fjalët që ndirni ju nga goja, neve kemi opinionin tonë. Pa tjetër. Kini një qikuj desë kër flisni me qytetarët. Mirë, zonjë, faleminderit për sugjerimin, do të pres një tjetër telefonat, këtu në koha për të zgjuar, në hapësirën e qytetarve. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, më thoni, zotëri. Ky popull e ka dëmenën vetëm partijen verë, jemi gati kur dëherë, faleminderit. Faleminderit juve për këtë frazë, për qëndrimin dhe opinionin tuaj, do të kalojnë në një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, të një tjetër. Zgjedhjet u bënë, shqyrë që nuk pati incidente për t'i shënuar, gjërat vogla, tashi ajo që duhet të kërkojmë. Qof votusit e majtë, qof votusit e dja, qof media gazetaret, o qeveri, publiko sa është minimumi jetik, pse e mban sekret, të nuk është që zdijet, tu është kaq 50.000 lek, 500.000 lek, aqë sa është publikoje. Pas të e flasim për të tjera, të ta duhet i e në pensionet, pse nuk suhet kjo? Pa, ne kemi
32 vjet në politikan të majt, pseudo të majt, dhe pseudo të djath që talen me ne. Kaq të filloj. Pastaj media të filloj. Pronat e i Zotit sipas kushtetutës ka një origjinë. Kur fillon historia zero e neve që jemi shqiptar? Kur ti teket politikanëve që do të më japin kompensim, pse do të më japësh kompensim? Kthe fizikisht pronën. Pra verifiko origjinën, lishmërinë e titullit të pronësisë. Këtë duhet bëjë Edi Rama. Nëse se bën, i duhet treguar vendi dhe atij. Faleminderit për opinionin tuaj. Do të pres një tjetër telefonat tani këtu në koha për të zgjuar në komunikimin me qytetarët. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Më thoni, zonjë. Vërtet e djatha kishte problemet e saj, ato përçarjet, sharjet, por ama nuk mjafton. Sepse dhe PS-ja kishte ndimën, kishte fushatën në ndimesën e atyre uligartëve dhe drogës. Unë bështet fuqimisht, por ama të gjatë nuk e kanë. Por ama, ta di ki popull, se në bashkimin Europian nuk hiet vetëm me socialiste, me këta politikan, me këta loj qeveritar, nuk hiet. Nërsa Amerika nuk të pranon me një demokraci të rënuar, me një vot të dhunuar. Por ama, e majta dhe djasa, i gjithë popullit ta di këtë, duhet të presi, jo më shumë nga 3 muaj, nuk ndryshon, nuk merë, si përmarje. PS-ja të ndryshoj, të gjithë duhet të dalim në shes, duhet të protestojmë. Kështu e ka gjithë vota, kështu nga këshilor Amerika, kështu qytetarimi modern. 3 muaj, më nuk duhet lejua, sepse votën nuk e kanë marrë halal, e kanë marrë haram. Faleminderit zonë për opinionin tuaj, do të kaloj në një tjetër telefonat, këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Provojmë me një tjetër komunikim me qytetarët në hapësirën e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotri. Dëgjoj, dua të flas pak për këtë që u bënë i marë. Po? Ne na vjen keq, ne nuk kemi penki i grekut që ai kryeministri i Greqisë na detyron që të lirohet X-i. O në qoftë se në shtetin e tia një shqiptar ben në një krim, ai a e liron atë? Andaj. Një kuptova, mirë, kalojmë në i tjetër telefonat këtu në hapsirën qytetare në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zonjë. Po, unë jam një zonjë nga Tirana. Në ratë të parë, përshëndes partinë socialiste për fitoren. Po? Në ratë të dytë, i them partisë demokratike që sa tjenë ata në krye dhe sa tjetë a i Sali Berisha, i bën favor Edi Ramës. Edi Rama sa të ketë Sali Berishën për balë, do fitoj. Atëherë ai do të kuptojë, do të arrënojmë Partinë Demokratike. Do të pas tjetër të mbledhë partinë të thotë underi këtu, punova, luftova. Ai do të japi dorëqen, ndryshe jo Parti Komuniste që do bëhet. Po sa të jetë i Liri dhe Saliu, Parti Demokratike nuk ka. Domethënë do ngjeve vetëm Partia Socialiste. Ky është sugjerimi im. Nuk dua të shkaj as të mallkoj as të bëj, ishte zotësia e Partisë Socialiste që fitoi aq. Aq fuqishëm, ishte puna e tyre. Faleminderit zonjë për opinionin tuaj, ishte telefonata e fundit në program edhe për ditën e sot me këtu në koha për të zgjuar. Faleminderit gjithë qytetarëve që u bën pjesë me ndërhyrjet e tyre, me opinionet kryesisht edhe sot për rezultatin e zgjedhjeve vendore. Faleminderit që na ndoqët.